Allora, chi lo su? Mirë se vini në kanalin ton, na jemi Couplerinim. Edhe sot apet përdojmë një video 3 me bo për juve apet krejt në qip. Edhe rinori ju kanës. Ta kina me bo. E kemi po një video në challenge. Edhe na ka pëlqy. Edhe fan për përvojmë edhe na. Na shta del të qysh. E, nuk ato këshumë interesant, dhe hajtë të provojmë tash edhe na. A që i të bomë në njecion? Ti e bomë në njecione. Okej, a pianiste, a pianisione? Prit njerë të spjegojmë shumë, më konë, nësë po kësfalzumë njështë. Okej, video këthirët me vazhdu tekstin e kongës edhe une... Ko më konë që shto kena me ledzu një tekst, një kongës, një pjesë, e mas një tjetërë do të me vazhdu. S'kena mi kalzu një një tjetërë cëla kongë është, as ku shëknën, vish nëse bëtë zërë, mas një kalzojmë, a kështu do të me ditë vetë rrëdhën e tekstit. Vazhdimin. A to që shto? A bashkë mirë? Okej. Hajtë, njësër. Ja nisim fill, unë e pek, ja nisim e kongën tem të parën që e këmë shkru këtu për e norin. A ti e ki shkrua? Jo se këmë shkru, e ka shkru këmëtarja, po pianisi one. Shumë së po ka të nga, këmëtarja, këmëtarja. Pianisi. Kur s'te kom gatë, s'jam rahat, hajde ofër të shumë ma naltë. Qështë dhe njerë? Kur... Që ta bëjë bashkë se kështë? Kur s'të kom gatë si jam rahat, hajde ofër shumë ma nalë. Jem... Jem privat. Jo. Go, ofër je. Asa që... Qështë e rishë dhe njerë hajtë? Kur s'të kom gatë si jam rahat, hajde ofër shumë ma nalë. Shumë privat. Zdi. Okej. Ha? Se dite. Okej. Po ta ka pjo galzaj që shoshtë ashte. Kur s't kom ngat, jom rrë... Jo. Kur s't kom ngat, s'jom rrahat, hajde ofër që ma nalë, shumë privat, veç një natë, natë, dë, bashkë, e bujna prapë. Letri vula, rio. Pendi. Okej. Pupi. Hajde ta shona? Po. Okej. Njetë kur gjo perfekto edhe rozës jenë me gjemba. Më thasën gjenë ma mirë, po edin që ajo rrena. E di cëla kongë është më duke. Tha që gjenë ma mirë... Njetë kur gjo perfekto edhe rozës jenë me gjemba, më thasën gjenë ma mirë, po edin që ajo rrena. Jo, petë, hajtë edhe një herë. A të thamë kështëm? Edhe një jo, edhe një herë. Njetë kërgjohë perfekt, so edhe rozës janë me gjemba, më thasën gjenë ma mirë, po e din që ajo rrena. Po e di cëllë është kjo, petë. Po e din që ajo rrena. Se femna jam e resh, se femna jam e resh, shumë e ome si ko vëna, shumë e bukër jashtë, jo shumë e bukër jashtë, i shumë. Po, po. Edhe shumë e... Bukër mrena. Ako në qështë të? Se përta që më këmë t'ju në lupa. Letri vulla me buten. Po. Heja që lojë lojë. Një atë zara për ti. Okej. Okej, vazhdoj me... A ti këmë bu ma t'leta. Jo, s'me ki bu e që ma t'leta. Hajt. Pet. S'mundje pa shërushme për mu u bone e pa durushme. Ta kësha dhe e zë një fortë u me!
A më nasë, jo mi këllë në punëve. Jo, këllë në punëve. Qa, qa, qa. Qa, jo, një, një me një. Një me një. Edhe, këqyr një më specialon edhe jo bashkë me neve. Një edhe jo bashkë me neve me bo. Po që shë qërvan një konga? O, ti pas ke bo kështu një me një? Po, se onë e pritova këtë një letë. Okay. E muziki me tajnën edhe... A, po, po, okej. Okay, edhe ti, edhe unë. Okej. Jam i bardh e zemën kakao, kimi ra pishmon e me thonë kakao. E muziki pa pak e që kjo, po që shbardhën edhe njëherë. Jam i bardh e zemën kakao, kimi ra pishmon e me thonë kakao. Se me ty s'morre ke kështu që qau. Ja, u më që. Gote. Gote. Shqeqër, zoti me ty mdau se me ty s'morre ke kështu që qau. Për njo, për njo, nuk e, ja, ja. Për njo, aji. E njerë zonë e vish 5 kumë ku mujtë me në gjithë, ma shumë s'ma dajke. Të më thonë, u pa një pika? Po, dime një. Okej. Pse dy, kur i bonit i dy? A, vish kur t'ja shëlloj, me gjojnë? Po, a, okay. Po, okay. Jo, i nash, me tuk që me më nëzërpika, që po vare. Okej, okay. Oj bukuroshe, kuku, përcës po muj me ledzush, shkrimi të, oj bukuroshe, atë merë mallë për mu, du me t'pas ofër meje se du. Kum? Oj, bukur është atë me mallë për mu. Du me t'pas ofër meje se du. Me ty bashkë këtë me haru. Ja. Ha? Ja. Jo? Me haru po, po shka. Qysh? A me ty bashkë është da? Ja. A jo? Ja, jo ndimova shumë. Përta dhe njëherë, qysh këtë kumë edhe njëherë? Oj, bukur është atë me mallë për mu. Oj, bukur është atë me mallë për mu. Du me t'pas ofër meje se du. Ndjenin veç me ty me kalu, veç ti po du. Ha? Jo. Ha? A, botrinti? Botrinti është, po ja u që tekstet komplet. Se? Se është, a dhe më thonë, kem... O, upa. Ok, oj bukurosh atë mërmalli për mu, du me të pasofë me se du. Puthit e tu e s'po muj mi harru, se atë natë ti shumë je lasdru. Qështë të thotë? Po. Përshë se vas në ti të heqë. Kuwej. Do më dhëmë hupë edhe qëto. Qëto dy tjera që e kontrolës e ki shkurt. Okej. Më ki ma këllaj me gjithë. Pse po më thyrë zë natë, vetë më këthonë hajt hajt. Ha? Pse po më thyrë... Po e di? Ja se di, as kështu se di. E di që është hajt hajt, po se di tekste. E që të dina? A që to? Vëqeton, pse po më thyrë dhe. Pse po më thyrë dhe... Vëqeton, hajt hajt. Se dhe? Tash unë zdi, zdi, zdi shalva, dhja. Tash po do më këthiti prap, vono tash. A, jas, as që e dhja, se di që tjesë. E, shumë që dhja, këjtë këmë tortë, një e ti këna vo. Po mas leti që ta po të rinë ti e këta. Okej. Okej, hupa. Senet pëndrojnë të munu mu kon i njeti, faj është i jemi a më jo bashikejti. Lejti shoh që se vlojnë se jam lejti, shpeti të arrojnë se bojnë vrajt për veti, mas lejti i shkonë, mi dhonë, për ma. Para se me posë në shka me shumë në. Në qëllova, shit. Në që e qëllova, po këtë konë me ndërdi. Kësë ma denë valon të ojtë. Në, po e di. Sa këta është sa pikë ti të dyja qëllova? Dy me një. Pse, unë sigur dyja këmë qëllu. Ja, ja, huqë alla. Dua. Ja, ke huqë, se me ty s'më reke, kështë që qasë, shë që zoti me ti më ndao, se ke thonë. Okej, okej, lezë, le. Okej. Që të da kongë? Kongë në ti, po emërës për ti. Ke MC Crash, a që është? Po emërë kongë, a, luv, luv. Luv, luv, luv. A, luv, luv. Okej. Ajo, ujulli që ti dit. Këti i bon për veti. Këti i bon për veti. Shumë në zetë së në prejke.
Și să cui nu ne îmbrete. Și să cui nu ne îmbrete. Ia ce lova. Eu. Ștova. Ștova. Credi de ce? Nesă. Ștova, cum dice, den poveș, hai, mă fam și să cui nu ne îmbrete. Ani te... Mă veș ala ni kongă, cum? Ai kilo nio, ani pretu ne kom rodă, nu ne kom rodă. Po, și kjo kjo vish ledre kërri o rio. Mirë dhe, dita, u ne kom tash. Ok. Kmisha, kmisha o e bord, jo tu se... Kmisha, kmisha o e bord? Kmisha, kmisha o e bord, jo tu se... Shakon pasaj. Shakon shkruma. Tu se, nu se jom tu mor, jo. Tu se. Singa, singa, la më kërë në këmë ve. Veqë jam e ljëmë, se shërëme. Në ljëmë! Qysh? A të njerë. Veqë jam e ljëmë, se shërëme. Jo. Singa, singa, la më kërë në këmë ve. Ku, singa, singa, la më kërë? Ku e? Jo, ka ti po së kam del. Singa, singa, la më kërë në këmë ve. Jo. Gjish. A ke e fundi? Hajde, okej. Ajde, një ka da më upa. Më upa së... Senga, senga, më kërë në kërë në... Pljako. Pljako. Okej. Kmisha, kmisha o e bardhjo, thu se nu se jam të marjo, single a më kërë nuk jam vetë, vish me klik, jam i lidhë si bistek. Jo. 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 Peq, hupe. Aj, që to e din? A ne ku më nuk që s'pirin që të qera. Je për do, këtë, ja, ja. Nuk om li ndje, unë e di që a dën, për një lak mit natës se hupe ato që e dën. Kështë që mami e ka e lombë, sa se ka e kamion, po së më thu gold digës edhe vetë jo më dën. Punë të kam të rezi, po vëtë që om të rezi, që më një, pa e si, e një. Jo, ta është e kitit mronken. Ajt, okej. Ajna tri me... tri me... jo, tri me dy më doke. Zdi, do në minje. Okej. E fundit është ta? Ha? E fundit është ta? Po. E fundit. Nga. Unë se... unë nuk e nxom një që të kom. E qyshë e kitë shronë zë në nxë. Vic më doke që të edin. Më doke që nxë. Jo që të edin. E ku marë se thash në ashtë nuk i din këto qirat, bele një e fitan, po se dite që i dite bele dy. Aden? Në shkava shën e parës. E jo, me sa men kry njeri i thot vetës prins. Vashdo. Sa men kry di kush i thot vetës prins, kore din që kam re dhe i doge si krenë, se më pëmdi me ti ngrati se s'pishkoj, ka e fat, i kush ta... Ja huqe? Shkoj ke foto i kushtën gjiti ata me nda pas ka posi noti, oj sen. Ngo bre. Gjubi dhe me i popsi ki. Ngo. Ja huqe. Se? Pre, qështë edhe njerë, hajt? Po te koncentro. Pse kështë do maru një aeroplan. Hajt? Ejo. Ejo. Ej. Jo. Me sa men në kry, njeri i thot vetës prins. Kur e din që kom reta, e vetë do këtë si klinës. Jo. E mu pëmdhimit të ingratis të spishkoj. Jo, bre, ja huqë apet. Ushta gjitë ja tem. Pse? Pse nuk thë që është? Ja huqë. To krej që të dhe dhima. Po dhe të spëndyshe. Po dhe këtë hungën, po qëto? Kur e din që kom breta, që ju do këtë si klinës. Klinës. Shënë thashën e? Ti thë këti tërsa. Ti që kom rejt dhe ajo duke si klint. E mu përndimit i ngrodi se s'pishkoj ke fati kusht në gjitë e ata me në tapas ka post. Zdi do në me këshyra dhe njëre, e këtë që luaj. Që kjo penisi koronavirus për në Kina për. Njerës më so tot në piqti vërusit.
Njerëz. 2003. Alla e kila durët. Po. Okej. Qështë dhe me fojtë? Okej njerëz. Kjo ke video jonë për sonte. Inshallah kam ju pëlqy. Inshallah ju ka pëlqy. Inshallah ju ka pëlqy video. Që ju ka pëlqy video, e lëni like. Na bëni subscribe edhe the ring bell ding ring bell, bell, jingle bell, bell jingle bell. Për të shihemi me video qera, kina me provu qdo jo, me buka një video të re. Kështu që subscribe edhe një herë. Mua! Edhe harru me thonë harru me thonë, shru një komente poshtë. Ma, ljo që më shasim më shto. Si ajte, që bëke nazi. Ajë në prezene, da i kaj të punë. Po t'ja. Si smut, naljo. Shkru një komente, kush ka fitu, edhe Rinori ka hup, dhe me thonë ka me pas një dënim. Ja, qatë dënimin se se kena bojë në kalune. Jo, jo, ato kena me bo dhe plus që dënim. Kena me bo, ok, pa petë vonë kry. Jo, nga, nga. Për ato se kena qitë hesh dhe njëmë, s'ka dhe shkosh. Një vonë kry ka me hangër njëherë, do me thonë që kina me bo një video dhe qaj e që shijet, videon qeter. Dhe ta këshyrim kush ka fitu. Që ma mërmenja petoni që këm fitu, po. Edhe mundi me në shku komente, a keni ditë dhe jona i tekst. Okej, pra. Kalani mirë, rrenin shpe. Rohe sot moni. Mos zilni jashtë. Mos falni me njerëz. Mos erbni dorën. Kërkuj. Mos e prekni fytyrën me dorë. A ma mërë dorën? Mos falni me njerëz. Edhe runoni pi koronavirusit. Pi virona kurusit.